Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca ka deklaruar se draft statuti i asociacionit nuk vlen të konsiderohet fakt i kryer. Sipas tij, deri më tani ka pasur drafte të ndryshme, mirë po ky është ndryshe, por nuk është fakt i kryer. Kjo i bie që pozicioni i Republikës së Kosovës, mua si më është dukur pozicioni më i drejtë dhe më i qartë, duhet më qenë që BE-ja nuk e ka atë kompetencë, kompetencës e shkruajtës së draftit të Kosovës. I themi vazhdimisht që nuk e kanë të drejtë. Le të themi që nuk ka një draft i cili është fakt i kryer që Kosova duhet ta zbatojë. Nuk është e vërtetë që drafti i BE-s është drafti kryer zyrtar në të cilën duhet ta zbatojë Kosova. Pse ta zbatojë Kosova? Kosova nuk ka asnjë obligim ndaj draftit të BE-s. Unë konsideroj kështu sepse BE-ja nuk mundet me ia marr një kompetencë Kosovës, deklaroi Konjufca. Tutja i u shpresë BE-ja neve na e ka pranuar kompetencën që ne ta shkruajmë draft statutin, por shtoj sepse ta shkruajmë ne, pse i kemi borx 2013-s. Gabim është kjo qasje, tha Konjufca.